Çuna dhe goca, i futëm diamante. Si që shifni, kam futur 1180 diamante, po fatkeqësisht ky X rekorder i mutit nuk më bëri video, nuk prish në kohën kur unë e doja që po i prishja diamantet. Si që shihni, më kanë ngel vetëm 6 diamante këtu. Po për një 2 javë kam për t'i futur prapë unë. Kam për t'i futur më shumë se kësaj radhe, që të vete direkt, të vete prime treshi. Dhe dale tani të futemi pak këtu e. Shikoni. Me këto diamantët. Dale. Shkojmë këtu ja. Këtë çunin. Ja. Mora këto dy pistoletat, këto këpustë e leshit, këtë këtuja, këtë edhe këtë. Këto nuk i kam marrë, po mbase i marrë, ja. I marr, i marr, i marr kam, i marr kam. Se do i fus diamante për 2 javë, kështu që i marr dhe këto ja. Pasaj. Tani unë me këto diamante fitova këtë ja, këtë e kam kot për 7 ditë. Fitova edhe një palë flok të tjera, plak. Ja, këto. To s'pëlqen fare më, po. Vajlesh. Këtu nuk fitova gjë, se si që e pat ajo maska do të 1500. Këtu asi gjë. Këtu fitova këtë ja. Doja të Ronaldos, që është origjinale, më e mirë. Ja, këtë doja të merja, po. Ku janë, re? Ja, këtë. Po nuk më qëlloj kjo, më qëlloj kjo. Pra, bluzet mora këtë, mora dhe këtë ja, si që po e shifni, pastaj nuk mora tjetër. Këtu të tutat, mora këto që s'më pëlqyen fare, shumë kot, po sa për numër. Edhe këto i mora. As to s'po më pëlqejnë dhe aq, po mundem t'i kombinoj këto lloj në tutash. Këtu i mora një palë këpuc. Këtoja. Dhe veshja që kam kombinuar është kjo. Emote nuk mora. Këtu si këto. Po mora këte. E di qa fati kam pas ku më ka qëllu kjo. Super fat. Pastaj mora, dale. Mora këto të pesta këtu, që nuk e di qa mutin t'japin. Që i kam për zgjedhën. Pastaj shkojmë këteja nga Lucky Rolli. Kësaj doja t'i bia. Diamantet i futa për këte, po njëri rast kësaj edhe thash që as ka shansë, nuk e marrë dot, se e di sa rare ish kjo që no. Këta nuk e provova, provova dy herë, po s'ishte në një gjë kjo. Sa se do të qëllon. Ja, këtu e mora këtë. Mora këtë vajleshin edhe këtë. Pasaj, këtuja, çuna dhe goca, më ka qëllu me 19 diamante. Ose 19 plus 9 diamante, që është e fillimit, me 28 diamante. Jo, 30, 30, 30. Ja, po dhe shakare. Me 28 diamante na ka qëllu kjo super gjoja. Unë do më qëllon të edhe kjo, pa. Ha. S'kishim aq fat, na qëlloj kjo herën e parë, pasaj kjo, pra. E po mirë. Doja t'i bia këtu, nuk i rash, thash i vaj lesh. Këtu i rash dy herë sa për të marrë bluzë. Edhe shpresoja të mirë bluzë, edhe bluzë mora, se po të mirja këto i kombinoja, po bluzën pëlqeni më shumë. Do doja nga këto këshuja, të me qëllon të kjo, ose kjo, ose kjo, ose kjo, ose kjo. Një këto të gjitha. E voganet, çuna, mi morën 810 diamanti, mi ka marrë voganet. Edhe asë njëri nuk mora, shive. Doje t'i bie. Edhe 20 spina, do më thënë, t'i bja me 135 në çuna, edhe 4 herë. Po aty më mbarun qik diamantët edhe thash ta provoja me gjëra të tjera. Këture i rash unë, s'është se më dha në një gjë si këtoja. Edhe këti i rash nuk më dha as këte as këte. Këta dihet i bie kështu me lek ose me kartë. Pasaj ja t'ja u tregoj dhe qysh është dhe kjo ja, hapja. Shifeni? Unë ja. Se më përpara s'po e kuptoja nuk ma nxirrte këtë plak. Ja po deshët shife dhe njëherë. Ja. Del nga kjo e master. Pasaj del kjo. Edhe gol aty. Bam. Edhe këtu ashtu dilte hapja. Unë tani e mora vesh. Dilte edhe këtu kjo. Ore, jemi si jemi këtu në... Hajde po i vemi një dy gjëra bashk. Ata dhjefsha racën e këti. Po, aty po rri kjo. Del këte. Hajde po i vendosim edhe këtu. Jo, se është këtu. Ku është ajo më plak? Ajo prime, kjo këtu. Kjo prime. Do ta kisha dhe atë prime njëshi aty ta kisha ta vendosë dhe. Se kam të dyshit. Ja. Super fare. Po menoja një me 1180 diamante që i kisha. Dali jo këtu. Po menoja të vishja këtu ja. Këtu i kisha me zbritje, po nuk më pëlqen. Glon doja ta mora, nuk e mora, dhe t'i bia spinit dhe edhe kjo më pëlqeu, po i ra spinëve. Ja. Rrot budalli. Pasaj, shkojmë këtu, te emotet. Për 19 diamante mund ta merja ose kët, ose kët. Po, edhe po t'i kisha më 19 diamante më shumë, prap si prap, se do i merja se gjitha diamantet për një ashtu, ja. Na, bro. Me këto 9 diamante nuk e di qa mutin ka me kështu 6 diamante nuk e di qa mutin ka me bë. Ama të spinët në njërë del me një diamant ose 4 diamante, kështu që do i bia atje. Kjo ishte videoja. Falenderit se s'kam bërë as video tani se kam qenë zën. Edhe X recorderi i motit më prish. E kam rregulluar disi unë atë, po. Prish edhe njëri. Me të se ranked episodet, po që se kam nëj shok sot i njës që sot. Se të lozësh vetëm në njerë më duket shumë koto plak. Të lozësh me të jashtë. Edhe kështu. Pra, mirë pafshim çuna, shihemi te videoja tjetër. Bye bye.